Në adresimin vjetor para kuvendit të Kosovës, presidenti Avjosa Osmani i ka dërguar mesazh kryeministrit Albin Kurti dhe lëvizjes ve vendosje për raportet me vendet e late, duke thënë se alianca me shteteve janë më të mëdha e më të rëndësishme se sa acili do politikan apo cila do palë zgjedhjesh. Para deputetëve Osmani deklaroi se asnjëherë si ka kuptuar e mirëkuptuar talljet që bën në llogaritë e latëve. Sulmet ndaj tyre kesh përdorimi i emrit të tyre për të fituar pushtet. Sipas Osmanit, vënja në rrezik e këtyre aleancave e luajtja bigjoz me to, e cënon mbrojtjen e Kosovës. Aleancat janë për të na mbrojtur, prandaj vënja në rrezik luajtja bigjoz me to apo cënimi i tyre e cënon vetë mbrojtjen e Republikës son. Shihni deklarimet e superfuqive botërore, do të shihni qindra fjalime se si çdo sfidë angazhohet të kapërcin bashkë me alatët, sepse nuk munden t'ja dalin të vetëm. Prandaj asnjëherë nuk e kanë kuptuar as mirëkuptuar as talljet që bën në llogaritë e latëve. As sulmet ndaj tyre, as kesh përdorimin e emrit të tyre për të fituar pushtet, as njëra dhe as tjetra nuk i bën der Kosovës, përkundrazi. Duhet shumë punë, shumë angazhim për mirëmbajtjen e aleancave e partneriteteve, bazuar në parime e vlera. Vetëm kjo rrugë mund të çojë interesat e Kosovës përpara, ka thënë Osmani para deputetëve. Osmani tha se koordinimi me aleatës do të thotë nënshkrime as shantazhim. Të punosh bashkë me ata që na ndihmuan ta kemi lirinë e shtetit, asnjëherë nuk është nënshtrim e as shantazhim. Unë besoj fuqishëm se forca jonë më e madhe qëndron pikërisht në partneritetet tona. Aleancat me shteteve janë më të mëdha e më të rëndësishme se sa cilë do prej nesh si politikan apo cila do palë zgjedhjesh. Kryeministri Albin Kurti në një intervistë për median zviceran tha se Kosova duhet të jetë përgatitur ndaj akmarrjes së Serbisë. Kështu u shpreh Kurti, i cili thotë se synimi i Serbisë kundrejt Kosovës do të jetë gjithmonë akmarrja. Madje ai shton se presidenti serb Aleksandar Vučić është duke e mashtruar Perëndimin, i cili nuk ka hequr dorë asnjëherë nga projekti i Serbisë së Madhe. Vučić ka fituar favorin e Perëndimit duke pasur municion me vlerë mbi 800 milionë euro të dorëzuar në Ukrainë, që nga sulmi i Rusisë, dhe ai është i lidhur me BE-n dhe Gjermaninë nga një jashtëquajtur partneritet i lëndëve të para. Depozitat e litiumit në Serbinë Perëndimore, të cilat janë strategjikisht të rëndësishme për industrinë europiane të makinave. Por Vučić thjesht po mashtron Perëndimin. Elita që dominon vendin nuk ka hequr dorë kurrë nga projekti i Serbisë së Madhe. Thjesht quhet diçka ndryshe tani, domethënë bota serbe. Kjo do të thotë bashkimi të gjithë serbëve në një vend. Kjo do të nënkuptonte shpërbërjen e Bosnjë-Hercegovinës, Malit të Zi dhe Kosovës, thot Kurti. Kjo është pikërisht ajo që Vučić dëshiron të bëjë me Kosovën, ushtron durim strategjik për synimin mbetet akmarrja. Ne duhet të jemi të përgatitur për këtë. Situata mes Kosovës dhe Serbisë po vazhdon të jetë një nga temat që po mbetet shqetësuese edhe për ndërkombëtarët. E së fumi për çështjen mes dy palëve ka folur dhe ambasadori Christopher Hill. Në konferencën e sigurisë në Beograd ai ka theksuar se duhet shumë punë që të arrihet normalizimi i raporteve mes Kosovës dhe Serbisë. Prezidenti i Kosovës Vjosa Osmani në fjalimin e saj për të katërtin vit me radhë në kuvendin e Kosovës ka kërkuar që forcat e sigurisë së Kosovës të rritet buxheti në mënyrë të përfshihen edhe shtetas për rrezikshmëri, ato për jashtë orarit të punës dhe si mediat për trajnimin mbi një muaj. Osmani deklaroi se armatimi ka kuptim vetëm ke ushtaraku që ndron, pastaj është i motivuar dhe i mbështetur. Jo rastësisht, në ushtri asnjëherë nuk flitet vetëm për rekrutim, por për konceptin e rekrutimit dhe ruajtjes së atyre që janë rekrutuar në mënyrë që një ushtri të arrijë kapacitete plota operacionale. Kanë mbështetur vazhdimisht kërkesat që ushtarakëve tan të mbulohen shtesat për rrezikshmëri, shtesat për punë jashtë orarit, moditjet për trajnime që zgjasin mbi një muaj, si dhe programet e tjera mbështetëse, të cilat do të siguronin që njerëzit më të mirë dhe më të kualifikuar të vazhdojnë avancimin brenda FSK-s. Ajo ka thënë se deputetët duhet ta bëjnë hapin e parë që sot në mënyrë të kontribuojnë në përmirësimin e kushteve për ushtarët e forcës së sigurisë së Kosovës. Të nderuar deputet, hapin e parë mund ta bëni që sot politika e kuvendit ju lejon të paraqisni amendamente dhe gjatë seancës. Shfrytëzojeni këtë mundësi për të propozuar shtimin e shumës së dur buxhetit të FSK-s në mënyrë që ushtarët tanë të përfitojnë shtesat për rrezikshmëri, ato për punë jashtë orarit, si dhe me ditjet për trajnimet që zgjasin mbi një muaj. Prezidenti Vjosa Osmani në adresimin e saj vjetor në kuvendin e Kosovës ka thënë se shqiptarët janë popull konstruktiv në Maqedoninë e Veriut me kontribut determinues në demokratizimin dhe integrimin euroatlantik të vendit. Ai tha se çdo përpjekje për të minuar të drejtat e tyre në këtë shtet do të përballet me kundërshtim të vendosur nga shqiptarët në Ballkanin Perëndimor. Në këtë drejtim, koordinimi i vazhdueshëm ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë, në veçanti për çështjet e politikës së jashtme, e sigurisë, por mbi të gjitha për të mbrojtur të drejtat e shqiptarëve në të gjithë rajonin e kudo tjetër që jetojnë. Ata është vendimtare për suksesin tonë dhe për ecjen përpara drejt familjes euroatlantike, aty ku e kemi vendin dhe e meritojmë, ka thënë Matej Osmani. Analisti politik Sadri Ramabaja ka komentuar fjalimin vjetor të presidentes Vjosa Osmani në kuvend, duke theksuar se ajo ka bërë një thirrje patetike për realizimin e një anshëm të asociacionit, duke pasur prioritet në shkrimin e presidentit amerikan mbi marrëveshjen, sesa në shkrimin e presidentit serbis
Sipas Ramabajës, kjo është një gjuhë elektorale, pasi presidenti amerikan nuk është nënshkrues i marrëveshjeve të këtij lloji. Edhe sot në fjalim potencoj në mënyrë patetike, edhe duhet të realizoj një anshmërisht dhe për presidentin Osmani më i rëndësishëm, është në shkrimi presidentin Amerikan se sa i Serbis, por kjo është gjë krejtësisht elektorale, sepse presidentin Amerikan nuk në shkruan marveshit të kësaj natyre, por shtetarët e Kosovës kanë një djeshmërit të veçanë me Amerikanët dhe Shuban, Osmani duket si kur të ishte kandidate, ne do të marim veshja vëtë në vim ka deklaruar Ramabaja, a i gjithashtu teksoj se për Osmanin më i rëndësishëm është kryeministri Albin Kurti, të mos mbetet në pushtet. Kësa intereson që Kurti të mos jetë në pushtet, gjithat e tjera nuk janë më rëndësi për të dhe këtu bashkohet me LDK-n dhe PDK-n e AK-n. Është bashkuar me opozitën duke qartë, ka deklaruar Ramabaja, a i ka potencuar se një javë në vijim do të shihet më qartë se çfarë do të ndodhë.